Zotëri, a keni një shpjegim për votat tuaja? Po, Pse po mungojnë po. 100000? Me rëndësi është që partia s'ka lujt kurgjo. Partia s'ka luajtur Dhe ju. deputet janë të njëjtë deputet, procesi është krejt në rregull. Kush ka vjedhur votat Unë në emër tuaj? jam të 4 muaj në Turqi. Po pse jeni Po, minus problemi 1600 Nuk vota? di unë se unë s'u marr pjesë të kutit. Unë jam kon të kutit. Unë Ai- që 4 muaj jam në Turqi. A i njeni komisioner që i kanë arrestuar në Komisioner? Prizren? Po. Partia e din unë s'u marr me komisionerë se unë që 4 muaj jam në Turqi. A s'keni Po, bë kupton. fushatë hiç? a? Hiç as fushat, këtë herë më kanë lut partia për me qenë kandidat. Okej, ju s'jeni kanë të Pas interesuar. probleme familjare. Vjen keq. Po a ju ka kontaktu zoti Abdixhiku diçka? Mi ju pyet pse po i Unë mungojnë me, votat? me zotin Abdixhiku s'di kur kom kontaktu. A ju ka pyet pse po i mungojnë votat? Jo, mërë çfarë, A ju ka kontaktu prokuroria? as prokuroria. A i njeni komisionerët e LDK-s që janë Disa kanë? i njoh, disa si njoh. A keni fol me ta? Pse bashkë juve kaq shumë vota po i Zotnia, mungojnë? kuptoni ju çka është familja mas pari, tani jo partia. A kuptoni ju shqip? Po. Unë e kom pas problem familjar, smut njerin, smut në Turqi, 4 muaj e marrë. As më ka interesu me për zgjedhje, as për vota, as për asgjë. Okej, jeni të gatshëm me bashkëpunu me prokurorinë nëse ju thirr, sepse ata janë tu e tu, i Unë kanë kom- shinë njerëz në burg. Unë e kom pasaportin, kur kom i, kur kom dal, kur jam kthy. A u kuptoni? Si ni kanë në Kosovë? Kom qef më më thirr mua prokuroria. Se ja dëshmoj me fakte.